situazione del vero voto discusso. Naturalmente sono un dalem, cioè, che partia progressi e dei grida un tetto, partia sotto il sistema di legge. Poi scappano se c'è posto essere cambiato un mega cesano, e che ha un mandato sotto il sistema di legge, un buon votino, e c'è lì l'EPA, come dicevo, se c'è stato un zero, per il numero di Egitti e Anas, e spara c'è un collega in Ziador, per mi ha chiesto se la che come per salire i numeri. Per dire che il problema è un controllo studio segretario organizzativo del partito di Spudetti del Green Unità. Zoti, altro di Sati, mi sembra nessuno. Fallire di più per questo. Un ambiente di soccorso che c'è Zoti Drisi in carico di più nel Parlamento, per fare per tre due vota, si è come toni. Tani in Lioni che të ndaj dhe unë një konsisht, jo këtë zemrim, por ne të gjithë jemi të paknaqur sepse pritshmërit për qafën e Tiranës ne sigurisht i kishim pothuajse të një objektiv i paracaktuar që të shkonin jo më pak se dy mandate do të thotë. Por siç duket për vetëm në natyra qafën e Tiranës sigurisht lufta politike ndoshta edhe brenda nesh du të shohim disa situata përse ke probleme organizative me strukturat e partisë me qëllim që ato du të kishin qenë të shtrirë në të gjitha bashkitë e qarku Tiranës, por gjithsesi, jo vetëm në thjesht që ne arritëm, që verifikuam duke na dhënë në dispozicion Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pamjet filmike që ne kemi konstatuar me keqardhje që ka një deformim të rezultatit. Edhe për këtë jemi të bindur dhe kjo vërtetuar edhe publikisht edhe gjatë rinumërimit votën në Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që nga 64 kuti votimi që u hapë në 90% të tyre nuk ishte i njëjti rezultat që ishte pasiruar nga grupi i Unitetit. Që do të thotë që imagjinoni në 64 kuti votimi mi thërë se çfarë, por në 1100 sa kuti votimi që ka Tirana, atëres ne jemi të bindur dhe prandaj jemi përballë një procesi akoma të ankimimit në kolegjin zgjedhor me qëllim që ne të shkojmë drejt një rinumërimi total të gjithë qarkut Tiranës, që jo vetëm që kemi bindje që mandati i zotit Drizi është në kutitë e votimit i papasiruar nga numrusit, të cilët për fat keq ne ju e dini që në ndarjen që u bë me numrusit në gjysmë më shumë se gjysmën e tryezave. Po vetë për ditën e fundit do ishte gati. Dhe të gjithë problemet që ne kemi konstatuar janë në të gjitha ato tryeza ku janë kryer procesi numërimit dhe nuk ka pas numrus të dyre. Edhe kjo është një rast flagrant, një rast që me thonë të drejtën jo vetëm thjesht që ne na ka vendosur përballë një situatë të pazakontë të gjithëve brenda gjithë strukturat PDU-s, sidomos për kryeqytetin, sepse bëhet fjalë për mandatin e kryetarit PDU-s, mandati i cili për ne ka një vlerë të jashtëzakonshme, jo vetëm thjesht për përfaqësimin politik që do të kishte në parlamentin shqiptar, por sepse tashmë zoti Idrizi është i kualifikuar edhe i evidentuar si një ndër politikanët më të mirë që mund të jetë sot në skenën politike shqiptare. Si preton vetë zoti Idrizi se kemi parë as dal, as flas, as pronocot, as sigurisht zoti Idrizi rrin gjatë gjithë ditës është në kontakte të vazhdueshme edhe me gjithë stafin e vet politik, por tashmë për sa kohë procesi ka kaluar në duart e juristëve, ai ishte vetë prezant në Komisionin Gjendror të Zgjedhjeve duke ndjekur nga afër edhe prezantimin që bën avokatët, por edhe gjatë procesit të rinumërimit, sigurisht deri në mbylljen përfundimtare të ankimimit që do të kemi dhe besojmë, jemi shumë shpresë plot që kolegji do të vendosë të paktën atë çfarë edhe qytetarët shqiptar janë të interesuar që ky proces të jetë sa më transparent dhe vota e qytetarëve të në fundit të shkon atje ku. Kjo zë mori një vendim paksa ndryshe nga herët e tjera. Ajo për hir të së vërtetës don i eliminoi gjallë të kuti. Që s'kishte ndodhur në një. Kjo tregon që ata ishin dashur mirë me ju. Në fakt Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi për atë çfarë realisht kërkoi forca jonë politike. Por ne ishim të bindur që në të gjithë verifikimin që u bërë, në kuti që ne kërkuam për Gjuliak, ne kishim menduar edhe realisht ashtu doli, ne kishim menduar që votat për të përfituar mandatin për kryetarin e partisë ishin mjaftueshme për aq kuti sa ne hapëm, se ne mund të kishim kërkuar gjithë procesin, por me qëllim që edhe ne të japim një lloj kontributi, që mos bëhemi pengesi nëse të thonë që ne ishim shkaktar të vonesave për dalë një procesi rezultatit votimit në kohë rekord, por ne kërkuam aq kuti votimi, jo sepse nuk konstatuam shkelja dhe në kuti tjera votimi. Por tashmë kur ne shikojmë që
edhe nga forca tjetër politike, si duket, edhe ato vepruan taktikisht, sepse në fund çdo forcë politike mbron interesat e veta, edhe u përballën me atë që ne ndodhem në kundërshtim me socialistët, ata që gati besoj që ne e kishim bindje faktikisht që të gjitha forcat politike, ndoshta dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në funksion të një transparencë ndoshta do të kishin vendosur për të hapur të gjitha kutitë e votimit për qarkun e Tiranës. Megjithatë, kjo nuk na pezmaton sepse kemi bindjen absolute që Kolegji Zgjedhor të paktën për hir të asaj që edhe vetë qytetarë shqiptar kërkojnë një transparencë sa më të madhe për ato çfarë është vota e qytetarëve shqiptar, kemi bindjen dhe ne nuk po kërkojmë asgjë më shumë, as më pak, po themi që të rinumërohen vota e votimit sepse është mjaftueshëm, nuk ka të bëjë tashmë vetëm thjesht me mandatin e zotit Drizi. Është mjaftueshëm që të kuptojmë që në të gjitha kutitë e votimit nga grupi i numëruesve të forcave ndryshme politike është abuzuar për sa kohë kemi tjetërsim të rezultatit. Atëherë, pse ne nuk duhet që këtë dokument t'ja vendosim përpara syve Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe këto njerëz të papërgjegjshëm që kanë tjetërsuar votën e qytetarëve shqiptar, kanë mundësi që të shkojnë para ligjit për atë dëm që i ka shkaktuar jo vetëm thjesht votës qytetarëve shqiptar, por ja çfarë ndodh. Po 32 vota sot kryetari i partisë nuk ndodhet në parlamentin shqiptar. Nëse kolegji vendos që të mos rinumërohet Tirana, çfarë do të bëjë për devojë? Tani kjo do të jetë një hap tjetër, ne jemi shpresë plot që kolegji do të shikojë dhe situatën. Duke parë dhe situatën politike, nuk ka asgjë. 64 kuti votimi numërojnë një kohë shumë të shpejtë. Në fund fundit, për sa kohë mund të jetë një proces që do të shërbejë transparentë, pse jo? Le të bëhet, le të kemi më shumë grupe numërimi, le të kemi më shumë njerëz që të shohin drejt për drejt nga afër, të gjitha të tjetër si votë që është bërë qytetar shqiptar. Ne tashmë kemi të evidentuar me fakte që votat e qytetarëve shqiptarë në qarkun e Tiranës, ndoshta dhe jo vetëm, janë tjetërsuar për sa kohë. Në 64 kuti votimi, 90% e tyre nuk përputhshin procedurale që janë firmosur nga grupi i numrimit. Atëherë, a ka dokument dhe ka fakt më të madh se sa ky që ne mos na lim dyshimi që votat për partinin ton janë në kutitë e votimit, por për fat keq të tjetërsuar nga grupi i numrimit. Duhet të them edhe një gjë tjetër i nderuar miku im, që ne kërkojmë tjetërsimin e votës nga njerëz të papërgjegjshëm gjatë procesit të numërimit. Por ne harrojmë një fakt tjetër, që jemi përballë një fakti që me vullnet të përbashkët nga dy forcat e mëdha politike, është miratuar një kod zgjedhor që vota e qytetarëve shqiptar tjetërsohet në mënyrë më të paimagjinueshme. Imagjinoni vetëm një fakt. Ne si forcë politike jemi gati me dyfishin e votave të 2013-s. Që do të thotë që jemi gati 80.000 vota. A mund të nëndoni ju një fakt të kësa natyre, që me 80.000 vota, ne sot jemi me 3 mandate deputetë. Pra kjo është një fatkesi shumë e madhe, që do të thotë që vota e qytetarë shqiptar nuk përkthehet në mandat deputeti, nuk përkthehet realisht aty ku qytetarë shqiptar e delegojnë votën e tyre. Edhe kjo është bërë me dashje. Ka vjedhje më të madhe se sa kjo gjë. Atëres, këto marrëveshje, të marrëveshje që bëhen nga forcat e mëdha, sepse të gjithë bërtisni hajduti kapeni hajdutin. Bërtet, ndonë, po thua se të gjithë në këto ditë, bërtet kapeni hajdutin. Por nga në tjetër kemi dhe një ashtu, thonë, do të thuhet që dy mandatet në Elbasan dhe mandatin në Dibër, PDU-ja i ka blerë, badje e krej partisë të shembu. Ti ke që një njëri që ke punuar në Tiranë, në Lezhë dhe në Dibër. Nga PDU-ja i ke ndjekur gjitha proceset. Cila është përgjigjja jote? Unë mund t'ju them vetëm një fakt. Më vjen mirë që ju e ngacmoni këtë çështje. Jo, e ngacmoni sepse ka ndjerë të dy. Edhe pra të vazhdim që është vjeçare, pa mëkate, edhe për Bujarnuçën. Është një pyetje që meriton një përgjigje, por ndoshta edhe nga eksponent më të lartë të partisë tonë. Megjithatë, edhe unë jam ndër atë që mund të flas drejt për drejt me qytetarët shqiptar dhe jam i bindur që po them atë çfarë është një realitet. Në rast se ne sot jemi përballë një fakti që në ndryshim nga shumë forca tjera politike, se ju e dini tashmë që në Shqipëri janë mbi 120 forca politike. Ilan, vetëm por që tashmë kanë ngelur pothuajse 4 forca politike. Edhe po dëgjoj ai jo që është prezant, po është me dyfishin e votave të edhe çfarë përballë një fushatë elektorale me një kod zgjedhor që masakron në mënyrë të paimagjinueshme ato që mund të quhen partitë vogla. I masakron, sepse votën time e numëron tjetër kush. Kjo është i gjithë. Paktën kishim arritur deri atje që vota e partive parlamentare kishte mundësi që vota paktën për partitë parlamentare kishim përfaqësues.
Unë po të them vetëm një fakt. Kjo ka ardhë vetëm thjesht në sajt asaj punët e jesë zakoshme që është bërë, fillon nga kryetari partisë dhe gjithë stafi pra, që është brenda kërënda. E marim në të shkoqë, 12.600 votus në Dibër i kanë besuar. Tani unë do të them vetëm një fakt, me qësi në Dibër dhe unë janë vetë Dibra. Unë e kam djetë nga afër fushatën elektorale në Dibër dhe në gjithë qarkën e Dibërës. Në besoni që sot që po flasim, në bashkinë e Dibërës, jo në qarkën e Dibërës, a i disa antarë të PD-us janë apo jo? Antarë me Tesla partijë, 3.000 antarë. E dini që në çdo fshat të Dibërës, në 14 njësitë administrative të Dibërës, sot ke struktura më të mira që mund të kenë gjithë subjektet politike në bashkinë e Dibërës. Edhe jo pa qëllim, në bashkinë e Dibërës kjo forcë ka dalë forcë e parë politike. Në bashkinë e qytetin e keni. Edhe kjo është jashtëzakonisht në saj vetëm të një pune të jashtëzakonshme që kanë bërë strukturat jo sot. Kjo struktura ka të pak e minimalisht ditë tre vite që janë ngritë dhe funksionojnë në mënyrë më të përkryer. Atje kemi kryeta partije, atje kemi një kryesi, atje kemi përfaqësues rinis, kemi përfaqësues grus, në çdo fshat. Nuk i bëhet shumë për çdo PS. Tani një vajzë që shkon nga Tirana. Jo një vajzë që shkon nga Tirana. Një vajzë që ka lindur edhe pothuajse edhe banon Tirana. Unë po them që është një vajzë, një studente ekselent. Është një vajzë që të paktën Dibrane që patë ju e keni keni bindje absolute që Dibra Dibra ka qenë vazhdimisht bastion i teatrit shqiptar. Edhe kjo goditje që i ka dhënë dy forca vetëm nda politike, duke i zhvendosur nga vendi i parë, duke i kaluar në vendin e dytë dhe tretë, ka qenë jo pa qëllim. Jo vetëm thjesht për faktin që ka qenë përballë një forcë politike shumë organizuar që ka qenë PD-ja. Jo vetëm për faktin se ka qenë një ndër kandidatët më të mira jo në qarkun e Dibrës, po besoj në të gjithë Shqipërinë. Ju, të paktën po të kishit pas mundësi që të kishit qenë vetëm prezent në një takim që ajo zonjush ka bërë në çdo fshat të Dibrës, ju do të ishit bindur që me të vërtet kjo vajzë e meriton dhe e ka merituar që të përfitojë edhe të merë votë besimin e Dibranëve për qenë pjesë e parlamentit shqiptar. Është një vajzë e mrekullueshme. Dhe ju do ta shikoni parlamentin shqiptar që do jetë një ndër zërat më të fuqishëm që do të bëjë historinë jo vetëm thjesht të përfaqësimit politik të Dibrës, por në parlamentin shqiptar për të ngritur problemet që realisht kanë qytetarët shqiptar. Dhe jo probleme që me mandatin e deputetit dhe shko kujtohu për votuesit vetëm kryet 4 vjetë. Por besoj që kjo ka vendosur disa kushte. Tha gjatë fushatës që në rast se nuk do të arrijë që të marr votë besimi brenda bashkisë Dibrës, por që jam deputetin në parlamentin shqiptar, unë nuk e marr mandatin në deputet. Edhe kjo çfarë bëri? Inkurajoi dhe kandidatët tjerë profesionistë të Buqizës edhe të Burel, me qëllim që dhe ato të jenë ngarë për të marrë mandatin në deputet. Ka thonë që në rast të se brenda këtij viti nuk fillon punimet rruga e Arbrit, unë do të gris mandatin e deputetit. Nuk do të jem më profesionistë. Pra që do të thotë që shkëputet nga premtimi i boshit që kanë bërë deputet vit pas viti. Për këtë çfarë ishte aksi më i rëndësishëm, jo vetëm thjesht për Dibranë dhe gjithë qarkun e Dibrës, por për gjithë trevat ku banojnë shqiptarët dhe ndoshta edhe në Maqedoni. Dibranë besoi në listë këtu. Unë po them, jo besoj. Mjafton që të kishit qenë në takimin përmbylljes që është bërë në sheshin në Zmirushiti, ju do të kishit parë atë takimin ndërruar miku im, e kam parë vetëm në vitet 1991-92 kur Berisha vinte në Dibër. Ai takim ka qenë, edhe pse ndodhi në ata kadrit atma, unë po them kanë ndenë qytetarë shqiptar, qytetarë Dibran kanë ndenë jo më pak se 3 orë derisa është mbyllur gjithë aktiviteti. Një jo vetëm thjesht pasivitet, por një entuziazëm i papar edhe gjatë fushatës, por edhe në mbylljen e fushatës, por edhe pasi u fituar mandati në mbështetje të kësaj vajze që besoi që do jetë krenari, në të vërtetë krenari e Dibrës dhe gjithë qarkut të Dibrës. Të kuptoj, nuk kam më koment. Kemi një kandidat si Bujar Muça i cili Monika Kremalli për në imatësi, vuri a gjinasën, apo bërit zbërit, jo vetëm që erdi me juve, jo vetëm që besojt e kjove, po i harrit fitori dhe bins. Nërë 10.000 vota, më shumë të sanë si 30.000 vota, rezikon të të mërë dhe të mërë. Nërë se flasën për qarë më në Elbasanit, atje me thëmë të drejten, rrath par ka një emër që quat Aqi Fraki. A i ka vendosur bazat e jeshtë zakonshme përsa i përket PD-us, duke qenë jo vetëm thjesht një njerëz që gëzon një mbështetje të jashtëzakonshme, jo vetëm peqindeshme, por në gjithë qarkun Elbasan. Por stafi që kompletoi zoti Irakivi në listën që bëri për kandidatët për deputet, sigurisht që një pasuri e jashtëzakonshme ishte edhe zoti Bujar Muça, por edhe njerëz tjerë shumë të rëndësishëm që jo vetëm thjesht plotësuan listën, por ju vetëm mos harroni një gjë.
për 300 e ca vota ne kemi rizikuar për të marrë mandatin. Po, dje dje kam lexuar se edhe sa të pasim ca vota nga 12000 që kemi pasur në Gjakun Elbasan, ne arritëm të shkojmë gati 30000 vota. Edhe unë besoj që nga ky rezultat pozitiv, kjo është ajo që media edhe ajo çfarë ne nuk na ka bërë që ta shijojmë realisht atë fitore që ka marrë, se nuk është pak të difishosh votat sot me këtë kohë zgjedhor. Nuk është pak të difishosh votat duke mos pas njerëz që të numërojnë votën tatë. Nuk është pak, pavarësisht se në pamjet e parë dukeshte që ishte një fushatë e qetë, por mbesoni që fushata brenda kishte probleme të veta. Edhe ne nuk arritëm, jo vetëm thjesht sepse na është vendosur në rrezik mandati i kryetarit të partisë, por mbesoni që rase ne do të ishim kompletuar me fjalë edhe me mandatin e kryetarit, por edhe mandatin e përfaqësuesit tonë që kishim bler. Edhe në fjalë. Do të vitë. Kam përshtimin që po diuja do të do të. Sa do ta marrë në blerë? Faktikisht ne kemi arritur deri te 3500-4000 vota. Sa ndodhin Lorçin me situata se ato partitë godit në qendësia i shitjuve ishte për dalë. Situata dhe ishte dhe një kalim ekstremist total deri te fati vendaj. Tani ju gati i tek të sel. Tani ju do të kuptoni një gjë që dhe gjitha partit pa se nuk ka mundur, u ka mundur Aljo Gjyseni nga Tepelena kandidon në Berlin, ore. Të gjitha partit pa përjashtim. Ne në vendin ku ju keni. Të gjitha partit pa përjashtim që u futën në gar, kanë pasur përfaqësues në listën e tyre përfaqësues të komitetit çan. Edhe kjo ishte rasti më flagrant në Qarkun e Vlorës. Që deputeti që ka qenë përfaqësues i podiumit, zoti Dashi Tahir, ka qenë deputeti i podiumit në Qarkun e Vlorës, nga Partia Demokratike u fut i pesti në listë duke i dhënë mundësi që me votat e tij. Ne përderisa banojmë Gjuar Muçën, Galësia tek partia do të më kuptoni pse po e ngrej këtë. Do të them që përfaqësuesit e komunitetit çan u përdorën si karrem nga forcat ndryshme politike për të tërhequr votbesimin e këtij komuniteti. Dhe u arrit që ne një ndër persona ndoshta presidenti i kësaj partie, zoti Tahir Muhedini, mos kishe mundësi që të ishte përfaqësues parlament shqiptar, që besoj që është një ndër përfaqësuesit më serioz të komitetit. Edhe unë mendoj ka një ai ka kontribut, ka harxuar edhe një kontribut, një kontribut të jashtëzakonshëm, një njerëz që është masakruar familjarisht nga njerëzit të cilët janë vërsur mbi komitetin çan gjatë kohës që ka ndodhur ajo masakër. Unë po them që ai do të kishte qenë një ndër si përfaqësues i këtij komuniteti edhe për Qarkun e Vlorës, po ishte në parlamentin shqiptar. Por jemi përballë këtij fakti që në Vlorë u bë një fushatë realisht e egër, sepse atje ishte edhe vetë ishte kryeministri i Shqipërisë, por edhe për faktin thashë edhe njerëz sepse ndoshta edhe komuniteti ndodhi i përqar për sa i përket mbështetjes së kandidatëve, atyre që ishin në listë në Beradë në Durrës. Tani në rrugëzim. Sepse unë kam një Unë mund ta konsideroj që ne është një humbje ajo çka ka ndodhur në Vlorë, ajo çka ka ndodhur në Vlorë dhe në Tirë, sidomos në Vlorë dhe në Tirë, pa diskutim në Tiranë, sepse ishin përfaqësues realisht të komitetit çan. Edhe ne do të kishim pas shumë dëshirë që ato të kishin qenë si përfaqësues, sepse realisht zëri i tyre në parlament sigurisht do të kishte bën deri në parlamentin shqiptar. Por do të jemi edhe përballë një fakti. Ne sot e konsiderojmë humbje sepse ishim të vetëm në zgjedhje. Por rase ne do të kishim qenë pjesë e koalicionit që sikur ishim në 2013, këto persona do të kishin qenë brenda parlamentit shqiptar. Që do thotë që edhe këtë kohë zgjedhor, dhe informasa se ne e thamë më përpara. Po mos harroni që një rama sputimi dizhe përdori si copë të tepsis. Nuk la... Unë mund të them vetëm një gjë. Fushata elektorale i ndërruar miku e bërë nga kryetari i partisë, zoti Idrizi dhe gjithë stafi i tij në të gjithë Republikën ka qenë një nga fushatat më të mira në ndryshim nga gjithë forcat tjera politike. Një fushatë që ka qenë larg fyerjeve, larg sharjeve, një fushatë që një subjekt politik ndoshta ishte i vetmi që u paraqit me një program të shkruar edhe të detajuar për të gjitha ato çfarë ishin problemet e qytetarëve shqiptar. Megjithatë, ne kur nuk kemi fshehtë dhe nuk kemi thonë që nuk jemi pjesë e koalicionit. Jemi pjesë e koalicionit. Por vetëm do të dishin gjë. Pjesë e koalicionit pasi vetë përfaqësimi politik pak në nivelet më kanë. Pjesë e koalicionit vetëm thjesht me një përfaqësim tek këtu në administratë dhe asgjë tjetër. Ju dëmtoj ajo që juve mor drejtori drejtorin e patentave dhe këto në këtë rama i përdori si kartë për të marrë sa katër. Administrata shtetërore nuk përbohet nga robot. Administrata shtetërore përbohet nga njerëz.
Edhe nuk është faj që brenda strukturave të PDU-s ka kapacitete të ndryshme të cilat ne, edhe mbesoni që ka kapacitete shumë të mira intelektuale, po që vjen edhe nga fusha e biznesit. Ka njerëz të mrekullueshëm që punojnë me zemër, me shpirt çdo ditë, edhe për shërbimet në shtetin shqiptar. Edhe nuk është keq që të jenë edhe këto njerëz përfaqësues të kësaj partie, për sa kohë ne jemi pjesë e koalicionit, por nuk kemi insistuar dhe kemi thënë dhe kemi bërë me kusht përfaqësimin tonë ose mbështetjen e qeverisë me përfaqësimin tonë politik, për shembull në kabinetin ministror. Nuk e kemi bërë këtë gjë. Edhe sot të kësaj dite ne nuk kemi fshehë dhe nuk fshihemi. Edhe përsëri kemi thënë që atje kur ne kemi nevojë, me fjalë edhe këto mandate që kemi, në rast se ato shkojnë në interes qytetarëve shqiptar, ne do çojmë edhe në ditën e vazhdim, se si do të shkojmë pavarësisht se zoti Rama në dëgjesa që ka bërë tashmë me që ne kemi ato problemet tona në këtë marrëdhënie, fund është e drejtë atij që të ketë të marrëdhënie me qytetarët shqiptar, por besoj që ajo çfarë thot ai që unë do të kem aleancë me qytetarët shqiptar dhe qeverisja do të jetë kuqezi, unë besoj më shumë kuqezi se sa PDU-ja nga gjithë forcat politike dhe vetë. Ai personi PDU-ja në jetë. Është më shumë kuqezi sa PDU-ja. Kështu që unë mendoj që PDU-ja do të jetë pjesë e negociatave ndihmë vazhdim për të ofruar edhe kapacitetet e veta edhe në qeverisë. Në qeverisë të përbashkët me gjithë ato do të merret pjesë strukturore. Nuk e vjen qartë. Unë thjesht më shpreh një opinionin tim personal, sepse do të jenë struktura që do të mbledhen, do të analizohen ato çfarë ka ndodhur dhe si do procedohet me tutje. Nuk po. Ndoshta gaboj zoti Idrizi kur tha që unë do të jem me atë që do të partia e parë. Po si mund të thonë ndryshe zoti Idrizi? Zoti Idrizi për sa kohë doli i vetëm në zgjedhje, aty u vendosën tre forca politike nga arsye kush do të dele para. Edhe ku ka më mirë se sa kaq, nuk ju laj drejta të zgjedh zoti Idrizi, se zoti Idrizi tha, unë do të bëj koalicion me atë që populli vot beson më shumë. Ku është e keqja? Për sa kohë populli të nxjerr forcë para politike? Si do të jetë edhe zoti Idrizi që të vlerëson këtë forcë politike që shumica e qytetarëve shqiptar vlerësojnë këtë forcë politike për qeverisë urbane? Unë besoj që ka qenë një vendim i drejtë ajo çfarë ka shprehur zoti Idrizi edhe në emër të partisë. Se Mirama zoti djalin e Selvet Plumit, një figurë të Partisë Socialiste në raport me shpëtimin e Idrizit, 32 vota ai. Tani unë mendoj që ky proces nuk ishte në dorën e kryeministrit ose të ishte një proces elektoral. Zoti Rama, ashtu siç zoti Idrizi ka bërë një listë me kandidatët për deputet, profecin, i ka ardhur radha atij të 18-të, ne e kontestojmë dhe themi që është e drejta, sepse ai mandat jemi të bindur me ato çfarë kemi parë dhe vëzhguar nëpërmjet pamjes filmike, jemi bindur në 100% që mandati i zotit Idrizi është 100% i sigurt. Jo vetëm se ka ngel për 32 vota. Besoni, 64 kuti me shumë probleme, po 1000 ca kuti, imagjinoni. Kështu që në këtë besoj jemi shumë shpresë plot që në kolegjin e zëdor ne do të kemi rezultate. Do të kemi rezultate. Besoj. Unë nuk kam çështje tjetër për arsye sepse para shumë këto janë problemet e Partisë për Drejtësi, integrimi komunitet, mua më ka çndodhi me mesin e dot. Po zonja Dora ishte një kandidatë për deputete në qarkun e Tiranës, ishte e dyta në listë. Thash ne kishim bindjen absolute që duke pas dy figurat kryesore të partisë në qarkun e Tiranës, edhe rezultati elektoral sigurisht do të ishte maksimal duke pas bindjen që do të nxishim dy deputetë në qarkun e Tiranës. Tani më thonë se para një nivel të madh, para një udhëkryqi. Po unë nuk mendoj që është udhëkryq sepse për sa kohë je kandidat do të thotë që mund të jesh edhe fitues, mund të jesh edhe humbës. Kështu që në këtë kuptim udhëkryqet pastaj ka shumë gjëra të cilë thon duke mos qenë shpirtin e Idrizi në atë në parlament, të dy, të tre deputetët e tjerë janë shumë lehtë për të kaluar tek Partia Socialiste. Për ta bërë 77 numrin. Tani ju nuk për sa kohë nuk e keni këtë njohje ashtu siç e kam unë. Unë të them me bindje. Unë si dy kandidatë, dy deputetë. Unë reflektoj aty dy deputetë si zoti Rakipi dhe zoti Bujar Muça dhe zonjusha Remelala, jeni sigurt që janë persona të jashtëzakonshme me bindje të plot deputet të Partisë Drejtësi Integrimi Komunitet. Pastaj në parlament ato nuk është problemi që janë të pavarur në votën e tyre, jeni sigurt që do të jenë përfaqësuesit më dinjitos që do të ketë ose ka pasur PDU parlamentin shqiptar. Është kjo është taksative. Taksative. Dan është ruajtur identiteti, është ruajtur strukturat e partisë, është ruajtur fytyra e partisë. Do të shikojmë në muaj të vazhdim, do të shikoni që do të jenë përfaqësues shumë di. Urojmë që pjesë e këtyre deputetëve do të jetë edhe kryetari i partisë, edhe kjo do të jetë qeshia mbitore kur i thon fjalës,
Por, t'jeni sigur që këto do t'jenë përfaqësues shumë dinjitos të PD-us në Parlament Shqiptar. Faleminderit. Faleminderit. Të ndërruar të diskutojmë në studio me zotin Alfred Deshati, sekretar organizativ i Partisë për Drejtësi i Ndërgjendje Unitet, me zotin Skutim Idrizi, pa ka shumë ai i sqaroi dhe ato pyetje, sqaroi edhe rolin e të tre deputetëve, sqaroi edhe qendrimin, sqaroi edhe një banë zbuloi të prerë parë një aleancë mundshme midis pasos dhe PDU-s, është drejtë e tyre, por a i sjaron me të gjitha mbijetesën absolute të partisë për drejtësi integrim në unitet dhe vendosmërinë e tyre për të ndjeku gjithësisht mandatin e zotit Skutim Idrizi. Faleminderit për momentin.